Jasmina tregon një herë mirë se përse u ndanga Andi Artani. Jasmina u rikthyr në program për të bërë një surprizë mikes së saj Olës me rastin e ditëlindjes. Kjo ishte hera e parë që ajo kthehej sërish në emision që pas daljes çift me Andin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirë, pas daljes marrëdhënia e dyshës mori tjetër drejtim dhe Andi me Jasminën nuk janë më bashkë. Kjo e fundit shpjegoi sot se çfarë ndodhi realisht mes tyre dhe si i kanë raportet për momentin. Jasmina tha se Andi ndryshoi shumë pas daljes nga emisioni, edhe sipas saj ndikoi fama në këtë pjesë. Me kalimin e kohës ndryshoi shumë. Nuk ishin gjërat njësoj pas daljes. Dilnin bashkë, por fjalët ishin të njëjta, me veprime ishte kundra fjalëve, e ndërsa me fjalët ishte ende në dyshim për marrëdhënien. Me veprime tregonte se më donte, ndërsa me fjalë nuk ishte njësoj, u shpreh Jasmina. Më pas ajo përmendi faktin se Andi nuk i kishte treguar se do të ndihmonte këngëtaren Diona Fona për një projekt të ri dhe sigurisht që kjo e ka bërë të dyshoj. Ajo tha se aktualisht ata nuk kanë komunikim fare me njëri tjetrin. Ajo tha se nuk është shpenduar për faktin që doli çift me Andin nga emisioni sepse ndjenjat për Jasminën duket se vazhdojnë të jenë të njëjta kundrejt tij. Megjithatë, ajo e pranoi se është gënjur shumë prej Andit.